Shëndetje të ndëruar, shikues, nisim edicionin e orës 17 këtu në RTS2. Vangel Tavo ka marrë zyrtarisht detyrën dhe është betuar para Këshillit Bashkiak të Imarës. Kryebashkiaku i ri u betua se do drejtojë një bashki transparente në administrimin dhe përdorimin e fondeve publike, sikurse edhe bashkëpunuese me sektorin jo publik për zhvillimin e Imarës. Me dorën mbi kushtetut, Vangel Tavo u betua si kryetari bashkisë Himar në mbledhjen e Këshillit Bashkiak. Betohem. I ardhur në detyrë nga zgjedhjet e pjesëme lokale për shkak të arrestimit për krim zgjedhor të Fredi Belerit dhe më pas Jorg Gogoros për abuzime me pronat, Vangel Tavo premtoi qeverisje transparente në përdorimin e fondeve publike. Unë do drejtoj duke i shërbyer çdo banori, pa dallim bindjes politike, statusi shoqëror apo përkatësie zone e krahine. Kjo bashki nuk do të ketë ngjyrë partijake, sepse Imara është një dhe e pandarë. Si një ndër bashkitë me të ardhurat më të larta në vend dhe një nga zonat me potencialin më të madh të turizmit, Tavo shtriu dorën e bashkëpunimit politik me anëtarët e Këshillit Bashkiak, sikundër tha për të përmirësuar jetesën e banorëve dhe kthyer zonën në Kartolinën e Jugut. Kjo bashki do jetë transparente në administrimin dhe përdorimin e fondeve publike, sikurse dhe mikpritse për çdo lloj bashkëpunimi me sektorin jo publik, që i shërben zhvillimit të Imarës dhe përmirësimit të standardit jetesës të banorëve të saj. Betimi i Tavos erdhi pas certifikimit të mandatit nga KQZ më 12 shtator, të cilin do ta ushtrojë deri në vitin 2027 kur mbahen zgjedhjet e radhës lokale. Për të 5 vit radhazi, Bashkia e Maliqit të shpallur fituese e projektit për rehabilitimin e banesave të familjeve në nevoj. Këtë vit janë 49 familje përfituese, ndërsa punimet sapo ka nisur në disa prej banesave për të mbyllur kështu para fillimit të dimrit. 49 familje në bashkinë e Maliqit janë përfituese të projektit të mbështetur nga Ministria e Financave për rehabilitimin e banesave të familjeve në nevoj. Ky është viti 5 radhazi që kjo bashki shpallet fituese e këtij projekti për t'i ardhur në ndihmë familjeve që nuk kanë mundësi të riparojnë banesat me të ardhurat e tyre. Në vitin 2024 përfitojnë nga ky projekt 49 familje me një fond për 23 milion lekë të rinj. Ditën e dieshme ka filluar puna për rehabilitimin e disa banesave në Maliq, në Pirk edhe në Pojan. Do vazhdohet me një ritëm pune edhe me disa grupe, disa fronte pune që të bëjmë të mundur që para fillimit të dimrit të mundësojmë rehabilitimin e të gjitha këtyre banesave. Kujtim Kelo është njëri prej banorve e përfitues të këtij projekti. Banesa e tij në fshatin Pojan është ndërtuar 60 vite më parë, por ai nuk ka pasur mundësi të kryej asnjë riparim të saj për shkak të ardhurave të ulta. Po vjen tash çatinë, suvatimet, dhomat, korridorin, më vlen shumë edhe e domoskisha ta vjen me vite të tërë. Familjet e përzgjedhura për të përfituar nga ky projekt janë ato me situatë vështirë ekonomike. Kryesisht në banesat e tyre kryhen punime të riparimit të çatis, rritit elektrik, dyerve, dritareve dhe të tjera punime sipas problematikave që kanë objektet. Investimet në infrastrukturën rrugore, sistemin e rjetit të ndryqimit, ujrave të bardha dhe të zeza vazhdojnë të jenë në vëmendjen e bashkisë së Delvinës. Përfaqësues të bashkisë bëjnë me dije se shumë projekte rehabilituese janë në proces realizimi. Bashkia e Delvinës në bashkëpunim me Fondin Shqiptar të Zhvillimit po vijon projektet për rehabilitimin e restaurimin në infrastrukturën rrugore dhe sistemimin e rjetit të ujrave të bardha dhe të zeza njëkohësisht. Shefi i kabinetit Ersi Hamiti tha se bashkia po ndërhyn në disa prej shesheve të qytetit, kryesisht sheshi mbi fushën e futbollit tek pallati i ish të përndjekurve dhe në dy sheshe te lagja Sinan Ballaci. Neve si bashki e Delvinës kemi përfituar 3 projekte të vogla për shtrimin e disa shesheve ndërmjet pallateve që janë në qendër të qytetit. Një tjetër projekt investimi që ka qenë dhe vijon të jetë në vëmendje të bashkisë është edhe vendosja e ndriçimit rrugor jo vetëm në qytet, por dhe në zonat rurale. Hamiti ndër të tjera theksoi se pritet edhe implementimi i projekteve të tjera për rehabilitimin e gjithë zonës.
Gjithashtu dua të përmend një investim që është bërë gjithashtu nga Bashkia e Delvinës për rrjetin e ndriçimit rrugor që e kemi bashkuar që nga fshati Stjar dhe në qendër të qytetit, i cili më para ka munguar ose ka qenë pjesërisht. Presim gjithashtu nga Fondi i Zhvillimit Shqiptar për të marrë dhe projekte të tjera të cilat janë në fazë miratimi për të vazhduar me punë të mëtejshme e punë të mira për qytetin tonë të Delvinës. Kohët e fundit, Bashkia e Delvinës po kryen një sër investimesh në infrastrukturën rrugore, instalimin e sistemit të ndriçimit për t'i dhënë qytetit një pamje dhe kushte sa më të mira. Shtrati i porojit të Goricës në anën e malit po pastrohet në tërgjatësinë e tij. Punimet janë ndjekur nga afër prej kryebashkiakut të Shkodrës Benet Beci. Pastrimi i porojit ndikon në parandalimin e përmbytjeve të mundshme në këtë zonë. Përroi i Goricës në njësinë administrative anaj malit për javësh është përfshirë në një ndërhyrje të plot për pastrimin e tij nga Bashkia Shkodër dhe Bordi i Kullimit. Për të parë nga afërpunimet ishte edhe kryetari i Bashkisë Shkodër Benet Beci së bashku me drejtues të Bordit të Kullimit. Për banorët kjo është një ndërhyrje shumë pritur pasi askush sipas tyre nuk ka vënë dorë prej më shumë se 50 vitesh. Knesi si shohim këtu se s'kena pakën tjetër. Kja punë që është bën, është bën spektakël. Është bën një punë e përsosëm. Është bërë punë e bukur, e? Ja me tonë, ashtu. Edhe gjithë ata drunë, se nga këra posë, aty drunët e tonë, tanës nuk i kanë zonë me dhe, i ka së postu. Kryetari i Bashkisë Shkodër Benet Beci gjatë bashkëbisedimit me banorët vlerësoi punën e përbashkët që po bëhet nga Bashkia dhe Bordi i Kullimit, të cilë ka një plan të përbashkët ndërhyrje në të gjithë territorin e Bashkisë Shkodër. Do vazhdojmë akoma më shumë në fakt se ka shumë nevoja prej vitesh. Për mua është një punë jashtëzakonisht e mirë e bërë, aq më tepër që ti se majshe men kush e bërë herë në fundit, do me të kam bi 50-60 vjetë që nuk është hapë kjo kanal. Mori 100 vjetë. 100 vjetë është i pa hapër. Është jashtëzakonisht ndërhyrje e rëndësishme për zonën, janë 260 hektarë afërsisht që mbrojnë nga përmbytjet. Kemi mundësi të çlirojmë një herë e mirë këtë zonë nga përmbytjet. Përroi i Goricës, që përfshin edhe zonën kufitare mes Shqipërisë dhe Malit të Zi, shpeshherë ka shkaktuar edhe përmbytje në zonë nga prurjet e mëdha që sjell. E gjithë gjatësia e këtij përroi është 8 kilometra dhe me këtë ndërhyrje minimizohet rreziku i përmbytjeve në zonën e Muriçanit në njësinë administrative ana e Malit në Bashkinë Shkodër. Investimi për restaurimin e xhamisë Plumbit po shkon drejt përfundimit. Krahas objektit, kompania kontraktuese po punon edhe për ndërtimin e strukturës mbrojtëse nga përmbytje të këtij monumenti kulture. Punimet për ndërtimin e strukturës mbrojtëse nga përmbytje të xhamisë Plumbit janë në fazën e përfundimit. Ky projekt që po zbatohet për herë të parë në vendin tonë, pritet të jap zgjidhje këtij fenomeni, që jo vetëm e bën të paaksesueshëm xhamin e Plumbit, por dhe i ka dëmtuar vlerat e saj. Parashikon pra ngritjen e gjithë sistemit të mbrojtjes nëpërmjet një rrethimi me panele të cilët janë futur në thellësi për të bërë izolimin nga ujëra dëmtoksor, po ashtu do ketë edhe një implant me sensor, të cilët do ngrihen në rastet të prurjeve të ujërave përreth kodrave. Lartësia e mureve të sistemit të mbrojtjes shkon deri në 5 metra. Me gjithë panelet që do ngrihen në raste të prurjeve, ndërsa vetë struktura e sistemit mbrojtës është e lartë 3.5 metra. Brenda rrethimit po vendosen edhe një sistem pompash që bëjnë të mundur edhe largimin e ujit rreth xhamisë. Përveç se do ketë një sistem mbrojtës nga ujrat nëntoksor, do ketë edhe një sistem pompimi për të nxjerrë ujrat e shirave që do grumullohen në territorin përreth xhamisë Plumbit nëpërmjet një stacioni të fuqishëm pompash që do funksionojë pikërisht në këtë situata të tilla. Nëpërmjet sistemit të pombimit do nxirret për në afërsi të lumit Kir, si rrjeti hidrik më i afërt me objektin. Xhamia Plumbit është ndërtuar në vitin 1773 nga Mehmet Pash Bushatliu. Ajo është shpallur monument kultur në vitin 1973 dhe është e vetmja xhamia ngelur në këtë zonë nga periudha osmane. Qendra e të moshuarve në qytetin e Kolcyrës është vendi më i frekuentuar nga moshë e tretë. Çdo ditë atyre u ofrohet nga stafi shërbim shëndetësor si dhe mbështetje emocionale. Kjo është rutina e përditshme e 15 të moshuarve të qytetit të Kolcyrës. Ata mblidhen çdo ditë në qendrën e të moshuarve nën shoqërinë e njëri tjetrit për të kaluar kohën së bashku. Për ta, kjo është mundësia më e mirë ku argëtohen. Ne vim çdo ditë këtu në këtë qendër, edhe me shoqërinë këtu, na shërbejnë,
shumë mirë, nuk kemi ndonjë problem, jemi shumë mirë. Rreth sa orë kaloni këtu? O, tërë ditën e ditës. Vem në shtëpi, ham bukë, vim prapë pas dite. Këtë punë kemi, jemi të kënaqur. Për moshën tonë është shumë e mirë, jo mi shumë e mirë. Duam edhe një sobë gjatë dimrit me vjarë këtu me vjarë. Dimrit ka me shumë se tani nga ka një kur tani me vjarë. Në këtë shumë e mirë, që ne prejtë të lozim, të bejmë, kalujme e kohën. Qendra për të moshuar ofron aktivitete sociale, mbështetje emocionale dhe shërbime shëndetësore. Fëmijët i kanë larg dhe këta duan një ngrohtësi maksimale nga ne dhe nga shërbimi jonë. Kemi marrë dhe infermierën e qendrës shëndetësore Këlqyr duke u matur dhe tensionin. Gjithashtu, të përditshëm i kemi të gjithë zotrinë me problematikat e tyre që kanë shëndetësore. Këta vinë pa shkëputje para dite dhe mbas dite. Kjo qendër funksionon që prej vitit 2018 u vjen në ndihmë të moshuarve në ruajtjen e lidhjeve sociale, uljen e vetmisë dhe nxit stilin aktiv të jetesës. Shoqata e të përndjekurve politik ka zhvilluar një takim në Shkodër në lidhje me të drejtat që prej 30 vitesh i janë mohuar. Drejtuesit kërkojnë që kjo shtresë të dëmshpërblehet për vuajtjet që kanë kaluar. U zhvillua sot në Shkodër një takim me të përndjekurit politik në lidhje me nismen që shoqata e të përndjekurve në bashkëpunim me autoritetin e dosjeve do zhvilloi për drejtat që prej 30 vitesh i janë mohuar. Vendimi jonë është që do shkojmë gjithë qarqet e Republikës për të sensibilizuar njerëzit, për të kërkuar atë që deri më sot nuk është arritur dhe nuk është dhënë qëllimisht dëmshpërblimi për shkodërën politikë. Një kohësisht që është me rëndësishme, sepse është një, në bashkëpunim është marrë një nismë për të kërkuar statusin e të përndjekur politikë. Kryetari i shoqatës së të përndjekurve Dega Shkodër Zenel Drangu theksoi se kjo shtresë vjen të lihet në harres. Fatkeqësisht ne s'na kanë shtet, pra një ata që kena votu nuk janë në një gjallë për tonë të vite, ka një vjet që nuk në gjohen në lidhje me të përndjekur politik që me ngrit problemet aty ku bëhen ligjet. Për na fatkeqësisht na si kena pas sa kujtohen një herë në 4 vjet kur vjen koha për të votu. Shpresojmë të shmezjen në pak të zjovje që ka më bëjë diçka mirë që në shërben ne. Të përndjekurit shpesher kanë qënë kritik ndaj qeverisë dhe opozitës sa e takon të drejtave dhe përfshirë së tyre në vendim marje. Një ndër sitet arkeologjike që tërheq në çdo stin të vitit vizitorët është parku arkeologjik i Butrintit. Edhe në këto ditë vjeshte, ky park ka një numër të lartë vizitorësh, të cilët njihen me monumentet që mbartë dhe bukurinë e tij natyrore. Parku kombëtar i Butrintit mbetet një nga sitet arkeologjike më të vizituar në vend edhe përgjatë stinës së vjeshtës. Janë të shumtë vizitorët që zgjedhin këtë stin të vitit për të vizituar parkun dhe për të shijuar bukuritë natyrore që ai ofron. Parkun e Butrintit është hera e parë që e vizitojmë. Kemi ngelur të mrekulluar, ofron një bukuri natyrore shumë tërheqëse. Na ka pëlqyer çdo monument që kemi parë. Është ruajtur çdo gjë me fanatizëm. Na informuan disa shokëtan për të dhe vendosëm ta vizitojmë. E pam edhe në fotografi, por bukuria e tij nga afër është mahnitse. Kombinimi i historisë mira vjeçare me natyrën është një nga arsyet kryesore që tërheq vizitorët kureshtar të Butrintit. Ata shprehen se rreth historisë së këtij siti arkeologjik janë munduar të njehen para se ta vizitonin atë. Natyra po na pëlqen shumë, por më të interesuar ishim për historinë që mbart, edhe për të lexuam shumë përpara se të vinim ta vizitonim. Po i shijojmë të dyja, edhe bukurinë natyrore që ka, por edhe po lexojmë rreth historisë që mbart, e cila është interesante. Vendi është surprizues për ne. Butrinti sot është një kompleks arkitektonik me 15 zona të periudhave të ndryshme, nga shekulli 4 para Krishtit deri në shekullin e 16 pas Krishtit.
Qendra e transferimit të teknologjive bujqësore në Korçë ofron 3 kultivar gruri, të cilët janë përshtatur më së miri klimës së vendit dhe japin prodhim të mbar. Prodhimi i këtij viti është certifikuar tashmë nga Enti Shtetëror i Farërave dhe Fidanëve dhe fermerët mund t'i marrin për t'i mbjedhë. Përdorimi i farave të certifikuara nga Enti Shtetëror i Farave këshillohet për fermerët për të garantuar sasinë e prodhimit, por dhe cilësinë. Këto fara janë të testuara që përshtaten me klimën e zonës dhe japin produktivitet. Edhe për këtë vit, Enti Shtetëror i Farave dhe Fidanëve ka bërë certifikimin e farës së krurit të mbjellë nga Qendra e Transferimit të Teknologjive Bujqësore në Korçë mbi bazën e vlerësimit të një sër kriteresh. Është shumë e rëndësishme që varieteti më përpara se të hidhet në prodhim të gjerë dhe të mbillet në sipërfaqe të konsiderueshme, duhet të testohet për treguesit e qëndrueshmërisë ndaj sëmundjeve dëmtuese, për qëndrueshmërinë ndaj kushteve klimatiko-toksore dhe për të dhënë dhe për të parë dhe rendimentin që japin. Dhe ky test quhet testi i VKP-s ose testi për vlerën e kultivimit dhe të përdorimit. Është detyrim që çdo subjekt tregtar para se ta hedhi në treg, duhet ta ketë testuar në mbikëqyrjen e entit të farnave, të mbahet një raport mbi vlerat e këtyre varieteteve dhe pastaj të hidhe në treg. Qendra e transferimit të teknologjive bujqësore në Korçë, në bazën e saj eksperimentale, ka në testim 9 kultivar gruri. Kultivarët e rinj të siguruar nga Enti Shtetëror i Farave dhe Fidanëve janë në vitin e dytë të testimit për të vlerësuar më pas se cilët i përshtaten klimës së rajonit juglindor. Gjirokastritja Nicole Çabeli do të përfaqësoj Shqipërinë në Festivalin Europian për fëmijë që do të mbahet në Madrid në 16 nëntor. Kënga e interpretuar prej saj me titullin Vallëzoi u vlerësua si më e mira nga juria profesionale e Junior Fest. Vazhdon të surprizoj artistja e vogël gjirokastrite Nicole Çabeli me performancat e saj në festivalet të këngës për fëmijë. Pasi rëmbeu çmimin e dytë një vit më parë, si vjet 12 vjeçaria u shpall fituese e Junior Fest, duke siguruar pjesëmarrje në Junior Eurovision. Ishte një ëndër e saj për të ngjitur në një skenë ndërkombëtare, e cila ju realizua përmes këngës Vallëzoi. U emocionova shumë dhe u lumturova nga gëzimi u për lota dhe kur dëgjova emrin Nicole, tash nuk ka Nicole tjetër këtu. Unë e prisja, por gjithsesi e papritur erdhi. Ëndra ime që të prekja skenën e Eurovisionit, Juniori. Me përqafime dhe urime është pritur Nicole nga nxënësit dhe mësuesit e shkollës Urani Rumbo, ku ajo studion. Kur ishte ajo nata e koncertit të RTSH, ja të gjithë, jo vetëm unë, por edhe familja ime ishim para ekranit, edhe kur than emrin e Nikit të gjithë u gëzuam. Unë jam shumë krenar për shoqen time Niki edhe i uroj suksese për në Madrid. Nicole në këtë prononcim të shkurtër për mikrofonin e RTSH-s nuk haron të falënderojë edhe autorët e këngës me të cilët ka bashkëpunuar edhe më parë. Falenderoj Riona Rushitin dhe Enis Molajn që më bërën këtë këngë dhe nuk është bashkëpunim jo një parë, sepse ne kemi fituar me këngën Kokoim në festivalin e Shkodrës dhe i falenderoj dhe i përshëndes. Punimi me dorë i instrumenteve muzikore është mjaft i vështirë pasi kërkon kohë dhe mund, por më së shumti saktësi. Personat që merren me krijimin e një vegle muzikore në qytetin Elbasanit janë të pakët. Njëri prej tyre është personazhi i kronikës tonë, 27-vjeçari Andrea Ranxha. Pasioni për muzikën e shtyu 27-vjeçarin, që të punonte instrumente të ndryshme muzikor, si fyej apo gajde, por specialiteti i tij mbetën ndajrët, ndonse është një punë e vështirë. Andrea bën pjesë të saj shpirtin dhe pasionin. Janë disa gjëra që janë shumë të vjetra, po unë i kam mësuar vetëm nga njerëz që kanë qenë rrugë që janë muzikantë, i kam pa kështu. Edhe kam qenë shumë interesuar dhe derisa kam marrë vetë zanatin. Dajret e ti janë të njohura jo vetëm në Elbasan, kur çdo funjavë del në treg dhe i shet ato, por kërkesa ka patur nga qytetet e ndryshme të vendit, si dhe nga Kosova. Pasioni im rreth parë herë ka 15 vite, që unë edhe këndoj, i bi edhe dajres. Ke kërkesa shumë për punimet? Për punimet rreth parë herë, kërkesat i kam që më marri më shumë nga Kosova, që më kanë marrë, kanë ngelë të knaqur.
Mesazhi që Andrea ka është që moshatarët e tij të ndërgjegjësohen, duke u kthyer në të dobishëm për familjen dhe veten e tyre. Unë i bëj një thirrje rinis që të ketë një zanat, punoj për veten e vet, jo për mua, se unë kam zanatin tim. Pa bukur nuk rri. Numri i personave të cilët kryejnë punime artizanale artistike në Elbasan është në rrënje, por dhe zanatat e tjera si kputçar or ndreqës e tjerë nuk janë aq të pëlqyera nga të rinjtë, pasi i shohin si profesione pa perspektivë. Pasion dhe shumë punë është ajo çfarë identifikon një vallëtar të mirë. Adem Shala nga Remniku, sot 70 vjeç. Kujton me nostalgji kohën ku interpretonte në skenat brenda Kosovës dhe jashtë saj. Dërsa thot se ditët e sotme vallet janë modernizuar duke humbur pak nga pak originalitetin e tyre. Adem Shala nga fshati Remnik i Kosovës është 70 vjeç, me nostalgji kujton kohën kur mori pjesë si valltar në shumë interpretime si brenda Kosovës ashtu edhe jashtë saj. Ishte nxënësi i koreografit të njohur Zia Aliut. Që të bësh një valltar i mirë, Ademi thotë se duhet të kesh pasion vallet dhe të ndjesh muzikën. Me valli jam i rrash që 50 vite, pikur i kom pas 20 vite jam kon aktiv me valle. Zia Aliu më ka ushtruar, me ta kom vallzu gjithkon. Tani unë më shku në mërgjim në Zvicër, në Gjenevë. Vallën të të pas marak në zemër. Nëse e ki marak, vallën e lunë. Nëse se ki marak, vallën e bonë në shtrimë, në do zemëra me lujtë, me dashtë vallën. Sa i përket valleve të sotme, a i thotë se i kanë ngërshetuar me modernen, dhe kjo nuk i pëlqen. Janë të i modernizu pak, së kur balet i qojnë, vallët e vjetrat kuksit. Sidomos unë i kam ato kasetet vjetra, ato me i gjithë shumë vallet mira janë. Sidomos kur valzojmë në kuks, ka dy djemë tri edhe dy pleshtë ata, ato valle harroje si kam atë mira. Gjatë gjithë karierës e tjerë artistike, Ademi ka interpretuar valle nga të gjitha tre vate Shqipërisë. Në rinjen të emur i ketë vallet e Karadaki, sidomos vallën e Delia Gushit e du, vallën e Gajdës, vallën e, na i thujmë, ona Presheves, të një kemë Gjilankat, tani kem vallën e Rogovës, tani kem Shotën. Ka startuar edicioni i 13 i festivalit folklorik kombëtar të sazëve popullore, i mbajtur në vendin e tyre të origjinës në Leskovik dhe Ersek. Ky festival bën bashk emrat më të njohur të instrumentave popullore nga qytetet të ndryshme të Shqipërisë. Prej 5 vitesh në Leskovik, në trevën e njohur të juglindjes së vendit, organizohet festivali folklorik tipologjik kombëtar i sazeve popullore. Pjesë e këtij festivali janë bërë 10 grupe muzikore nga qytete të ndryshme të Shqipërisë për të sjellë meloditë autentike popullore përmes instrumenteve tradicionale. S'kam qef, e s'kam pasur qef që ta harrohet, sepse dëgjon muzikën, ajo muzikë më bën po të thuj se 150 vjetë. Sazja për mua është treqeregu jetës time, është jeta ime. Instrumentisti i njohur Fatos Qerimi, pjesë e jurisë së këtij festivali, është shumë i kënaqur për vëmendjen e treguar ndaj sazave të muzikës burimore shqiptare. Unë mendoj që muzika tradicionale jona është pjesë e jetës tonë, është gëzimi jonë, është edhe idhrimi jonë. Shumë i privilegjuar që janë pjesë e jurisë, sepse shikoj si një burim shumë interesant frymëzimi. Për kryetarin e Bashkisë së Kolonjës Erion Isai dhe drejtorin e festivalit Niko Kotherja, sazet janë rikthyer në Leskovik, aty ku kanë edhe origjinën e tyre. Synojmë të japim dritë dhe shkëlqim gjithë aspektit turistik që kjo zonë ka marrë dhe po merë dita ditës. Këtë edicion është vetë më shumë thekë si qytetit i Leskovikut, me qënë se është bërthamet e formësimit të sazëve popullore shqiptare. Festivali është menduar të zjasë trenet, dy në Leskovik dhe nata finale në Ersek, duke tërhequr jo vetëm banorët vendas, por edhe vizitorë të shumët. Ahengu Shkodran do të shënoj edicionin e 12 të ti. A i buron nga një tradite vjetër rreth 150 vjeçare e kryeqendrës së Veriut, e rronjosur në vlerat më të mira të trashëgimisë kulturore shpirtërore.
Ahengu Shkodran është një nga 7 kryeveprat e trashëgimisë kombëtare shpirtërore. Ajo përbën një traditë që zofill në Shkodrën e 150 viteve më parë. Një nga figurat përfaqësuese të Ahengut ishte edhe Hasan Preza. Njëri vetëm kuptohet pa grupin e tij muzikor, duket se do të mbetë tekrete vetëm, por bashkë me grupin ata kanë realizuar shumë ahengje rreth viteve 35. Agim Molla është ndër ahengjin më të vjetër të qytetit. Pasioni i tij për të ka buruar që në fëmijëri. Konga shkodrane të rinjëll shtën jetën, sepse është e bukur, ka fjallë të bukura, ka ashik lekun mërën, edhe respekton qytetarin shkodrane, qoftë zojër të shkodrës, qoftë edhe zëti të shkodrës, sepse kja konga ka lindë këtu, edhe do desin shkodrë. Ahengu nuk përshin vetëm artistët, por edhe dashamirësit e ti. I tillë është Muarremi që një mbi 400 këngë të Ahengut. Pasioni jem për Ahengu Shkodron ka nisë në familjen teme, detyrimisht si baba jem ishte kryeshiku e Ahengut Vullor Shkodron, edhe arsyeja si u dashuru mos Ahengut ishte se ne ishte, ka ishte edhe nipi dashëshkërit, kishte një familje me influencë, duke në familje me influencë ishte ata të thonë radioodave që vishin shumë familjen tonë edhe trajtoshin shumë problemet si politike, si sociale. Kjo traditë e bukur ka marrë trajtën e një organizimi kulturor të mirëfillt, ku 30 shtatori shënon edicionin e 12 të tij. Për të nëntin, Vit Radhazi do të mbahet në skenën e teatrit Skamba të Elbasanit, takimi kombëtar i orkestrave të Harçeve, ku do të interpretohet muzika e dhomës. Përgjatë tre netëve do të performojnë 12 trupa nga i gjithë vendi, përfshirë edhe ato të Maqedonisë së Veriut dhe të Bullgarisë. Nga vitin e vit, ky festival ka ardhur në rritje, ndaj këtij edicioni nuk mund t'i mungonin edhe risit. Takimi orkestrave të Harçeve do të vijë me një repertor të pasur, ndërsa çmimet do të kenë një vlerë caktuar monetare. Harta gjeografike është shtuar, më do të jetë vitin tjetër. Shumë trupa kemi, orkestra dhe ansamble, sepse festivali është orkestrave të Harçeve dhe ansambleve të muzikës dhomës, janë duo, trio, kuartete, kuintete, deri në grupime të tjera. Të cilat i kemi nga qytetet ndryshme shqiptare, kemi nga Republika Maqedonisë së Veriut, kemi një të ftuar një orkestër pernik të Bullgarisë, një orkestër e cila ky qytet organizon edhe ky një festival ndërkombëtar të këtij zhanri që ne promovojmë për të natën vit në Elbasan. Tani me ky festival është bërë traditë me 8 edicione të mëparshme, ndaj edhe pritshmëritë për suksesin e tij pa diskutueshëm janë të mëlla. Bashkë me vitet rritet dhe ky festival. Presim që të jenë tre ditë bukura për qytetin, kemi lashmëri trupash, është i festivali veçant, i cili në fund ka dhe ndarjen e çmimeve, kështu që na presin tre ditë emocionuese, le të themi, dhe tre ditë bukura për qytetin. Takimi kombëtar i orkestrave të Harçeve, muzika e dhomës, mbështetet nga Ministria e Kulturës dhe Bashkia. Orkestra pritse e Elbasanit do të performojë në mbylljet e natës së parë. U zhvillua në ambientet e sadhës së galerisë në qytetin e Progradecit ekspozita e titulluar Histori të vitit 89. Në këtë ekspozitë u shfaqen 30 novela grafike të cilat tregojnë për rënien e sistemit komunist në Rumani. Është çelur këtë fundjavë në qytetin e Progradecit ekspozita e titulluar Histori të vitit 89. Pjese së cilës ishin 30 novela grafike. Kjo ekspozit u qelë në kuadër të mardhënjeve diplomatike të pandërprera të Shqipëris dhe Rumanis. Këtë ekspozitë në fakt e kemi qelur në vitin 2023, para një viti, në kuadër të festivit të më shumë se 100 vjet mardhënjeve diplomatike të pandërprera midis Shqipërisë dhe Rumanisë, midis Rumanisë dhe Shqipërisë. Sot e sjellim për të parën në Pogradec një formë arti të re, bon desine në frëngjisht, novelat grafike, që tregojnë histori shumë personale të artistëve rumun që i kanë vizatuar dhe pikturuar. Si pas stoicës, ky album është një ëndër dhjetori i realizuar në kohë rekord nga artistët rumun. Tu janë rreth 10 novela, nuk janë të gjitha, në albumi janë më shumë, por ne kemi përzjedhur pikërisht novela që mendonim ne se mund të flasin më shumë publikut
shqiptar, duke u bazuar mbi pamjet që janë shfaqur edhe në televizion në atë moment. Ekspozita do të udhëtojë edhe në qytete të tjera të Shqipërisë me mbështetjen e ambasadës rumune. Një lajm i trish për volejbollin dhe sportin shqiptar. Vangjel Koja është ndarë nga jeta në moshën 91 vjeçare. Omazhet në nderim të tij kanë nisur gjatë ditës së sotme në ambientet e kishës së Shans Sotirit në Korç, ndërsa do të vijojnë edhe nesër në pallatin e sportit në Tiranë. Volejbolli dhe sporti shqiptar në zi teksa mëngjesin e së ënës është ndarë nga jeta në moshën 91 vjeçare mjeshtri merituar i sportit dhe nderi kombit Vangjel Koja. A ishte pa dyshim një legjende historisë sportive të volejbollit. Karriera e tij nisi si atlet e më pas si basketbolist, volejbollist dhe duke përfunduar më pas si trajneri i skuadrës së famshme Dinamo në volejboll për meshkuj, duke qenë jo vetëm fitues si një sër titujsh kampion, por duke lënë gjurmë të pashlyeshme në përfaqësimet europiane. Omazhet në nderim të Kojës janë mbajtur sot te kisha e Shën Sotirit në Korçë. Ngushëllime për të gjithë sportin e volejbollit, jo vetëm të femrave, por dhe të meshkujve, sepse ka ikur një ikone sportit shqiptar në volejboll. Është një trajner që ka qenë shumë për të vlerësuar, një figurë e ndritur e volejbollit. Ka qenë një rifundor i përkushtuar, një mësues i mirë, një familjar mirë, edukator i mirë, dhe të gjitha rezultatet vinin nga kjo punë, nga kjo këmbëngulje, që e kushtoi gjithë jetës e tij volejbollit deri në momentet e fundit ku ndroi jetë. Fitoi titull pafund dhe u shndërrua në një idhull për brezat. Koja u nderua me titullin mjeshtri i madh, titulli dhënë nga presidenti i vendit në dhjetor 2003. Në vitin 2024 Vangjel Koja u nderua nga presidenti i Federatës Shqiptare të Volejbollit Erlind Plumbi me titullin deri volejbollit shqiptar. Në nderim të figurës së tij do të mbahen gjithashtu omazhe pranë pallatit të sportit në Tiranë gjatë ditës së martë. Juftën të nderuar të rishikues të ndjekim pas këtë edicion informativ, materialin special për Kadris Kejën, Valtarin dhe një ndër emrat më të spikatur të shoqërisë kulturore artistike Agimin në Prizren. Bashkëndajemi këtu për të ritakuar në edicionin orës 21. Deri atëherë, mirupafshim.